E them këtë se qytetar, do më kam përjetuar gjëra të çuditshme. Do doja që Partia Socialiste të ikte nga pushteti të, për një fillim të ri dhe Partia Demokratike të reformohet me figura të reja, por një parti që të jetë ndarë, një parti që të jetë konstruktive dhe me mekanizma, pa sharje, pa ofendime. Unë tani nuk shikoj zgjidhje, jam i dëshpëruar.